Jo, blera në Shqipëri. Jo, jo, jo. Me këtë thirrje dhe me kartona të kish në duar kanë nisur protesta e shoqërisë civile për të kundërshtuar ligjin e importit të mbetjeve. Ju po më dije se kjo nuk është një protestë e një grup caktuar politik, po e popullit ban kundër importit të blerave në Shqipëri. Donse pritshmëria ishte shumë e madhe, vetëm disa qindra qytetarë, të rinj, gjyshër, prindër e jo vetëm nga Tirana, janë bashkuar kauzës për të mos lejuar ardhjen e mbetjeve nga jashtë. Secili prej tyre e ka një arsye. Jam e shqetësuar për ligjin e plerave, sepse për të ardhmen e fëmijëve është diçka shumë rrezikshme dhe prandaj vendosa të dal me bebin tim sapo lindur. Ne kemi aq shumë plera në Shqipëri të patrajtuara, të cilat meritojnë vëmendjen tonë. Plazhet janë të mbytura ku ka derdhje lumesh nga mbetjet, mendoj që lënda parë ekziston dhe s'kemi as pak nevojë të rrezikojmë të importojmë plera. Ne jetojmë në këtë vend. Po të kishim një mundësi që të iknim në një vend tjetër, ndoshta nuk do dilnim këtu. Fakti që ne jetojmë këtu dhe kemi zgjedhur këtë vend, duam qytet sa më pastër e sa më mirë. E drejtuar nga Aleanca kundër importit të plerave, protestuesit kanë marshuar drejt kryeministrisë. Organizatorët e protestës kanë përsëritur disa herë se tubimi nuk është politik, ndonse në radhë të tyre kishte mjaft aktivistë të Partisë Demokratike, bashkëshortet dhe deputetëve demokratë, madje edhe ajo e kreut të opozitës. Do e luajmë të vend, duke i thënë gjithmonë, jo, plera në Shqipëri! Protesta ka vijuar me thirrje dhe akuza ndaj mazhorancës që miratoi ligjin e mbetjeve. Ky kryeministër, siç erdhi në krye të këtij vendi me kauzën e plerave, me kauzën e plerave do iki nga krye e këtij vendi. Para kryeministrisë, protestuesit kishin vendosur dy qese mbeturinash me fotot e kryeministrit Edi Rama dhe Eduard Çalcit, një nga nismëtarët e miratimit të ligjit. Protesta është mbikëqyrur nga forca të shumta policie, të cilët për herë të parë në një tubim janë pajisur me kamera. Pas kryeministrisë, protestuesit janë drejtuar presidencës. Ata i kanë bërë thirrje kreut të shtetit të kthej ligjin e importit të plerave. Protesta disa orësh është mbyllur e qetë dhe pa incidente.